Procesionarja e pishës prej vitesh është kthyer në problemin më të madh të sipërfaqeve me pishë të zezë në vendin tonë. Ekspertët e pyjeve kanë këshilluar mënyra të ndryshme luftimit të saj që nga e mekanik me anë të prerjes e më pas djegjes së qeskave, mënyra kimike me anë të spërkatjes me helme nga ajri e ajo biologjike me anë të insekteve që ushqehen me larvat e insektit të procesionarës. Vërejtë e asnjëra nga këto metoda nuk është përdorur masivish nga autoritetet duke bërë që procesionarja të zhvilloj aktivitetin e saj biologjik e pashqetsuar. Por këtë vit është vënë re që vetë natyra e ka luftuar insekti dëmtues të pishave, duke qenë se larvat e procesionarës dolën nga qeskat e bardha që në muajin mars, ulja ndjeshme temperaturave në fund të këtij muaji dhe në fillim të prillit ka bërë që të vrasë një numër të madh të procesionarës. Ekspertët kanë vënë re që në qeskat që ishin të çara që larvat nuk kishin arratisur më shumë se 90% e larvave janë gjetur të ngordhura. Sipas ekspertëve, kjo ka ndodhur për shkak të rënjes për disa ditë me radhë të temperaturave disa gradë nën zero. Banorët e Luznis, Planit të Bardh, Fush Bulqizës, Krushës së Madhe e të tjerë, nga ana tjetër kërkojnë që kjo pasuri natyrore të ruhet edhe të mbrohet jo vetëm nga parazitët, por edhe nga njerëzit. Prin qafë madhe, e mqa bullit, kjo një barë i kamil. Duhet i morin masët fërë, që ara se ka shku këtu së veni merë, ara se ka shku. Hiku, takëtën të mbrojmë këtë pasurin e poplë të breburit dhe vëtë. Në të gjithë vendin numërohet më shumë se 150.000 hektar pishë zezë e prekur nga procesionarja.